Ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier, është pyetur nga gazetarët rreth deklaratës së ambasadorit të SHBA-së në Serbi, Christopher Hill, I cili ka theksuar se Serbia është më afër NATO-s se Kosova. Ai ka potencuar se dëshiron të kundërshtojë të gjithë ata që bëjnë krahasime, duke shtuar se politika e SHBA-së është e qartë, se dëshiron që secili shtet të jetë në gjendje të marrë vendime vetë për aleancat e organizatat në të cilat do të anëtarsohet. Dua të kundërshtoj ata që duan të bëjnë krahasime, ka angazhime të mëdha për të avancuar sigurinë e Kosovës, theksoi Hovenier. Ne do të bëjmë çdo gjë që të përkrahim këtë. SHBA-ja ka investuar shumë energji dhe është angazhuar shumë për të përkrahur Kosovën e FSK-n në tranzicionin e saj. Duam të shohim që të avancojë ardhmja e Kosovës në NATO, shtoi ambasadori Hovenier. Diplomati amerikan ka theksuar se Kosova është shumë mirë me NATO-n sa I përket vlerave e institucioneve, teksa ka potencuar se ka probleme e çështje që duhen zgjidhur. Ndërkaq, presidenti I Kosovës Josa Osmani është kundërpërgjigjur ambasadorit Hill, duke potencuar se Beogradi zyrtar lirë që është larg NATO-s, por as nuk mund të ndërrojë të jetë ndonjëherë pjesë e aleancës veri atlantike.